Mbrëm nga ora 20 deri në orën 22, efektivet e policisë e stacionit policor për sigurinë e trafikun rrugor të Tetovës kanë vazhduar me aktivitete kontrolluese të shpejtësisë duke përdorur të ashtu quajturin radar nate dhe kanë konstatuar gjithsej 7 tejkalime të shpejtësisë maksimale të lejuar. Njëra nga tejkalimet e regjistruara në autostradën Shkup-Tetov në kryqëzimin në Veri, në hyrje të Tetovës, ishte më e madhja dhe shpejtësia e matur ishte 207 km në orë. Shoferi të veturës Porsche SE nga Republika e Kosovës, i cili drejton të automjetin me patent shoferi zviceran, i është të përgatitur para shtresë për katse dhe të përbalet me gjop prej 400 euro në kunder vlerë të denarit. Efektivët e policisë SPB Tetov, dje nga ora 9 deri në orën 15, kanë kryer aksion kontrolues ndaj automjeteve ngarkuese të mallrave, në të cilat janë zbuluar dhe sankcionuar 6 automjete teknikisht të parregullta, një automjet me parregullsi në frena, një automjet me leje të skaduar të qarkullimit në trafik dhe një me defekte në pajisje të tjera. Automjetet teknikisht të parregullta menjëherë janë përjashtuar nga trafiku dhe ndaj tyre janë përgatitur parashtresa përkatëse me gjop në para me vlerë prej 400 euro në kundërvlerë të denarit. Gjatë kontrollit janë sankcionuar dhe 8 lloje të tjera të shkeljeve të trafikut, gjithashtu janë sankcionuar dhe 3 automjete gabimisht të parkuara.